Po më le shumë përshtypje, Grace, kush do që vjen me pa shfaqjen kanë me pa këta, me vërtetu. Aq shpejt i ndrojshe rrobat, grimin, flok. A o dikush që të asiston? Po, e kemi një grimere, çështje e cila minutash, dy po, minuta, më asiston, po ma shumë jam edhe vetë, a dhe një kapi senet. Në fillim, para se me një shfaqja, i la me një ven. Edhe tash gjithmonë tentoj mos me bo shumë zhurmë, sepse me një herë reflektohet te publiku, ajo zhurma mos me rrapullu diçka, edhe unë jam si tip Po, nuk rrapllon hiç. Rrëzohet në pikë të rraftit. Edhe, po, është shumë vështirë me menaxhu Shumë që ka la ato. përshtypje. Edhe, sidomos ajo pjesa ku duhet mi bo flok që më nxen rryma, edhe ajo është shumë e vështirë, edhe duhet mu bo mrena minutave, edhe po, me shumë mund ja dal, ja dal. Ja del edhe nuk dallohet si me konë nën gresa. Po, a din ku mendoj që dallohet në momentin që tenton me mvra burri edhe kur vdes aty në teatr, ndoshta frimarja se lodhja e madhe, tu i ndru rrobat, ndoshta frimarja vret pak ma shumë sa që duhet, po normalisht ajo është Frymën skenë s'e nal, teatrore, Grace. ajo frymën s'e nali, kështu që. Tamam puna me nal frymën, Grace. Mos e bëhet gabim se ki Jo. repriza.